nominimet për Best Production, dhe të shofim se kujt i takon ky çmim. Presim zarfin. A, faska lule dhe për ty, Niko. A, që e kam për mua, tani po që e kam për mua, fajnë dhe e shumë. Po më duke të dhe këta shpat. Bum, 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 lady and gentlemen, Best Production of the Year, Video Clip Award, ishkon. Albana Berisha Pirate! Mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Ja ku po vjen dhe çmimi për ty. Si ndihesh? Shumë mirë. Urime dhe për çmimi. Një duar trukite shumë dhe madhe. Faleminderit. Më thuaj. Mendoje që do ta fitoje këtë çmim? Po, të gjithë shumë të mirë. Si ndihesh ti si artist e vogël? Shumë mirë. Mirë. Unë të uroj nga zemra që ty të pritshin shumë dhe shumë çmime në jetën tënde. Jo vetëm ty, por të gjithë atyre artistëve të vegjël. Faleminderit që ishe sonte dhe urime, urime, urime. Një duar trukite shumë të madhe.